Një studim amerikan raportoi se kishte identifikuar të paktën 13 prej 20 bazave të padeklaruara të operimit të raketave balistike brenda Koresë së Veriut, duke nënvizuar sfidën për negociatorët amerikan për të bindur Pjenjanin të heqë dorë nga armët e tij bërthamore dhe raketat me rrezet e gjatë veprimi. Në raportet të lëshuara nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare në Washington DC, ulumtuesi Joseph Bermudez tha se mirëmbajtja dhe përmirësimet e infrastrukturës janë vërejtur në disa nga vendet, pavarësisht nga negociatat në vazhdim. Udhëheqësi i Koresë së Veriut Kim Jong-un dhe presidenti amerikan Donald Trump premtuan të punojnë drejt nuklearizimit në samitin e tyre të qershorit në Singapur, por marrëveshja ishte e shkurtër për specifikat dhe negociatat kanë bërë pak përparim. Korea e Veriut shpalli fortën e saj bërthamore të plotë dhe ndaloi testimin e raketave dhe bombave bërthamore më herët gjatë këtij viti, por negociatorët amerikanë dhe të Koresë së Jugut ende duhet të nxjerrin nga Pjenjani një deklaratë konkrete të madhësisë apo fushës së programeve të armëve ose një premtim për të ndaluar vendosjen e arsenalit ekzistues.